Kryetari i kuvendit Afrim Gashi tha se interpelanca ndajti e kërkuar nga Levica është vendosur si pika e pare e rendit të ditës në seancën e 3 shtatorit, edhe pse, si që thot ai, kërkesa nuk është politikisht e qëndrueshme. Mendoj se kjo kërkes nuk është e qëndrueshme politikisht, por sigurisht që do të ketë debat, tha Gashi. Sa i përket interpelancës, si që dhe opinioni, ne pasi kemi marrë një iniciativë për interpelancë, me një herë kemi vendosur në rend të ditë në seancën e parë që do marrë me 3 shtator dhe jam i lumtur që opinioni do dëgjoj argumentet të gjitha palëve dhe në fund plenumi apo shumica parlamentare do vendos se çfarë është më e drejtë, më e mirë dhe çfarë do të jetë më e drejtë dhe si do të vendos shumica, unë do ta pranoj me knasi. Duke folur për ndryshimet kushtetuese, Gashi tha se politikisht po punojnë që sa më shpejt të ketë një zgjidhje të pranueshme për të gjitha palët dhe përfundimisht të filloj procesin në parlament. Ose i përket ndryshimeve kushtetuese, ne po tentojmë si kuvend të marrim një rol më aktiv, si që dihet parlamenti është vendi ku do të duhet të ndodhin edhe realisht ndryshimet kushtetuese, por zgjidhja e problemit konsiston që kjo çështje do të duhet të përfshihen në më shumë pjesë, më shumë palë, ka të bëjë me shtetin fqinj, Bullgarinë, me Bashkimin Evropian, dhe derisa nuk ka një zgjidhje konkrete, ne nuk mund të fillojmë këtë si procedurë, por politikisht po punojmë që sa më shpejt të ketë një zgjidhje të pranueshme për gjitha palët dhe përfundimisht të filloj procesi në parlament. Gashi, lidhur me incidentin në aeroportin e Shkupit, tha se është i lumtur që ka vepruar, sepse ka parandaluar incident më të madh. Ai në briefing me gazetarët tha se kishte pranuar telefonat nga presidentja e Kosovës, e cila ishte i shqetësuar dhe i kishte kërkuar ndihmë. Gjithashtu i pyetur lidhur me ahengun familjar ku Gashi kishte shkuar me veturë zyrtare. Tha se ato janë rregullat e funksionit që ai bart dhe patjetër duhet i respektoj.